Përshëndetje, lexues të dashur. Unë jam 21 vjeqe, jam marrë me sport që kur kam qenë e re, dhe kam qenë vajza më e madhe në familje. Jam e vetëdijshme që jam shumë e bukur dhe bukurinë time e kam shfrytëzuar në maksimum. Do t'a tregoj në pikat të shkurtra historinë time dhe të zbuloj të gjitha detajet. Kohëve të fundit, një shok më thirri që të penim nga një pije. Ai është futbolles. Da e kishte shumë meq, dhe njëri prej tyre do në të vente të rente dhe këni. Unë planova dhe e pash që po vja një djalë në moshën time. Ai buzëqeshi sa po na pa, u afrua në përshëndeti bukur. Në fillim mendova se ai ishte një djalë i mirë, energjik i këndshëm. Ndanjëm sa ndanjëm dhe ikëm në shtëpi. Në mbrëmje, ai më shtoi në Instagram, filluam të flasim me njëherë. Ai u përgjigj me njëherë shkrimeve të mia dhe biseduam gjere gjatë. Dhe u shoqëruam shumë. Pas asaj, ne e lam pas disa ditëve që të takoheshim, dhe kur u takuam, ne shkuam për kafe vetë. Më pëlqente të kaloj akoma me të, e vetmja gjë që më hutoi ishte se ndihesha ndryshe. Nuk di si ta shpjegoj, por sikur mezi presja ta shehja e gjeta veten, duke vënë re gjëra që nuk isha as tek shoku im i ngushtë. Djali ka një buzëqeshje të bukur, me lëkur të but dhe të lëmuar. A i vishet bukur. Tjede, ku shkër mirë me dikë në file, por kjo ishte ndryshe. Dhe on nuk kuptoja se se. Pas i pim pije e biseduam gjatë, më tregoi që këto ditë kishte qëndruar tek një shok, pas ja i jetonte në fshat. Dhe në qytet nuk ishte se ku të qëndronte. Prandaj më tha që duhej të ikte më herët. Unë i thash të rrinte deri vonë me mua, pastaj do e dërgoja me veturën time në fshat. A e pranoi. Shëtitëm shumë atë ditë dhe në mbrëmje e ftova tek shtëpia ime të rrenim edhe pak. A i erdi, ndenjëm, shumë dhe filluam të shikonim një film, që kisha pëlqyer shumë atë kohë. Duke shikuar, mua më kishte zënë gjumi, dhe ai më zgjoi duke më thënë se duhej të dërgoja në fshat, ndërsa unë nga gjumi i thash që ndro këto, sepse jam vetëm dhe ai më tha në rregull. Ashtu e përgjumur si që isha, e pash që dora i kishte shkuar tek shkopi dhe po e mbante shkopin me dorë pa ndonjë qëllim. Derisa i thash, mos e mbaj se nuk të ikën. Ai qeshe dhe më tha, "Çfarë ti bëj, don të dal jashtë?" I thash që e te jashtë se ndoshta i zihet fryma dhe qesha. Kur ai e nxori, kishte një shkop për të prej së vërtetit. Ishte aq i madh dhe i trash, sa u habita. Vazhduam të shikonin filmin, teksa e mbante shkopin jashtë. Unë e shikoja me besh të syre. E di që pasi përfundoi filmi, a i pa më pyetur fare, i hoqi të gjitha, dhe shkopi i tij rrente i ngritur, dërsa unë i afrova dhe fillova ta lëpija pa e pyetur fare. A i kishte qenë gati. Duke më pritur, më kapin mbas kokës dhe ofroi shkopin afer duke më thënë që ta lëpija dhe unë fillova të vepraja. Mbon të erë pas tërtije dhe e kishte pasur edhe të pastruar në mënyrën tjetër. E gëlltesja të tërin sa të mire kishte, pas asaj unë grita dhe nuk e lash të ma lëpin të mua, për me njëherë ulla mbi shkop dhe fillova të lëvezja. Ishte pak sa e vështirë ta fusja brenda, se ishte shumë i madh.
por pas shumë tentimeve, a e u fort. Po dridhesha, a i vetëm dhe viste let, dhe po kënaqesha nga gjendja që isha. Ato dite bëm atë punën me orë të tëra. Dente shumë mirë se ku të më prekte, dhe a i u krye, dërsa unë lëngun e tje lëpiva deri në pike në fundit. Pas asaj u shtrim për të pjetur, dhe atë e zuri gjumi shpejt, ndërsa unë po shikoja. Dhe ashtu më zuri gjumi. Kur u zgjova në mëngjes më kujtua ajo, çfar kisha bërë, dhe binda vetën se ishte normale. Sepse unë, pas të dashurit tem, nuk isha dal me askënd. Dhe ky ishte i pari, ai u zgjua dhe iku, shumë herët tek shoku i tij. Me kalimin e ditëve, u ndjeva më keq, u ndala e shikova. Mendova dhe në një moment u hodha në fotot e tij dhe kjo ishte fundi i gjithçkaje, sepse nuk doja të isha një e tillë, por ja që ndodhe. Më pas vendosa t'i jap fond, dhe sa herë që mendoj për diçka në këtë kuptim. E ridrejtoj mendimin tem në diçka tjetër, me që unë isha vetëm. Tira shoqërinë time në shtëpinë time, dhe në mesin e atyre ishte edhe ai djali që kryva atë punën me ta. Ishim diku rreth 10 veta, ulëm në banesën time një mbrëmje, pim dhe filluam të luanim e vërteta apo sfida. Sfida i ra ati dhe e më puthe. Zemra po më rrete, në qeshëm, së kur asgjë mos të kishte ndodhur. Sepse, i kërkova të mos i tregon të askujt për atë që ndodhi mes nesh. Në një moment, vetëm a e dhe shoku jonë, i përbashkët, qëndroj me mua. A i do të qëndroj gjatë natës, shoku e mushtri në dhomën e ndenjës, dhe on dhe a e shkuam në dhomën tjetër. Nga qetësia e pastër pat, një të dë prapo pofam. Unë qesh dhe them, pa marë, parasysh se shpërloj putjeje të jetë. Ishte blec, dhe nuk logaritet as pak, a i thot, e po, nuk do ta kisha problem, nëse do të të potja vërtet, tension i papritur dhe ju normal, dhe një situatë shumë e pakëndshme. Ne qëndrojmë një metër lag njëri tjetre dhe shikojmë njëri tjetre. Askush nga ne të dy nuk uzonte të bënte hapin e parë. Unë them, ju nuk dua dhe ne qeshim. Ndërsa i papritmas, ofrohet dhe më put, por a e nuk lëviz, dhe ne vazhduam seriozisht që të puthemi. Buzët tona janë të shtypura kundër njëra tjetras. Unë butësisht, puthja për sëri. E tërhoqa deri afër, e ndjeja gjdo pjesë të ti. I mboja duart në kokë, dhe ne puthemi, dhe undam e poshikon njëri tjetrin. Filojmë prap të qeshim, dhe i thot, a je gati zogës që të kënaqem i pak, unë pranova, por a e do nëte të më ofruaj të këzogu em, tani sepse isha në zehur, u ofrua dhe ishte e rësi në dhomë, kështu që menzi mund të shenim njëri tjetrin, por pastaj, nëse do një të adini vazhdimin e historis, bëje një kanalin subscribe. Faleminderit që në ndoqat.